Ministri i Financave Ridvan Bodi i bën apel bizneseve shqiptare që të jenë më të vëmendshme sa i përket informimit të publikut dhe transparencës për produktet e tyre. Sipas Bodës, kompanitë në Shqipëri duhet të deklarojnë dhe reklamojnë të gjitha produktet, duke lënë të kuptohet se në këtë mënyrë mund të bëhen edhe fshehje të ardhurash. Në pjesën ndërmuese, tërësia e produkteve që ofron sistemi financiar ende janë të panjohura nga publiku, në krahasim me ato që ofron tregu i mallrave apo tregjet e shërbimeve të tjera. Pra, mendoj që sistemi financiar në tërësi ka nevojë që të jetë më prezent në publikimin dhe informimin qytetar, në tërheqjen e vëmendjes dhe ftimin e tyre, tërheqjen e tyre në si agent të mirëfillt të tregut financiar në Shqipëri. Por shoqatat e biznesit thonë se nuk kanë interes të mos reklamojnë prodhimet e tyre. Shumë pjesë të padeklaruara të gjirës së bizneseve nuk vinë si rezultat i një prirje subjektive të biznesit për të qenë evazionist apo për të fshehur të ardhurat apo deklarimet e veta, por një pjesë shumë e mirë vjen për shkak të mungesës së funksionimit të gjithë sistemit ekonomik. Sipas autoriteteve tatimore, një pjesë e mirë e bizneseve në Shqipëri tregtojnë artikuj të cilët nuk i deklarojnë, edhe pse ky fenomen është bërë më i rrallë kohët e fundit për shkak të vendosjes së kasave fiskale. Përsëri numri i tyre mbetet shqetësues.